Në qoftë se ne presim që demokracinë do na sjellë Amerika, atëherë ne mund të bëjmë çdo diskutim do ta shajmë Amerikën. Pra në qoftë se ne presim që demokracinë nuk do e bëj Gjoni, po do e bëj Gjoni, Gjoni ka me bak këtu në Tiranë, bën trafik droge, knaqet dhe pret që Gjoni nga Amerika të vitë bëj demokracinë. Në qoftë se ne presim demokracinë na bëj Gjoni, ja. Ata janë përgjegjës për autokracinë shqiptare për zgjedhjet, atëherë ne hajde flasim për Amerikën. Në qoftë se ne pranojmë përgjegjësinë tonë si qytetar shqiptar që autokracia e Shqipërisë është jona, dhe ne përgjegjës. Atëherë hajde flasim. Po bushat, nuk është un jam 100% dakord me ty. Gjoni apo Gjoni? Por un jam me Gjonin, s'jam me Gjon. Apo atëherë ta lëm Gjonin. Por kur Gjoni... Gjoni ka arë për interesin e Gjonave, të Amerikës, ka arë për interesin e Gjoni. Kur Gjoni del në parlament, si kryeministër, dhe thot, unë nuk kam bjell kanabis, se ma tha dhe ambasadori Amerikan. Pra, kur Amerika përdoret për të gënyer syleshët, idiotët, e dobishëm, se kjo gjë, ky është realiteti, pavarësisht se ç'dini ju, por... Çfarë na thot Amerika? Kjo është teza e Ramës. Teza e Bashës kur përjashtoi Berishën, thoshte Berisha për mua është më i kulluar i botë, po çfarë ti bëj që s'ma do Amerika? Prandaj do e pezulloj pak. Pra, do me thënë, unë jam dakord që ne duhet analizojmë Gjonin dhe ta shmangim fare Gjonin, po kur gjithë Gjonët me pushtet na përdorin si alibi Gjonin, atëherë na lind detyra dhe ne të demistifikojmë Gjonin. Dakor. Tani flasim problemi pra, atëherë një sekond, ne tu jemi dakord, duhet të demistifikojmë Gjonin. Që të mos themi që sepse ne e gjykojmë Amerikën mbi vlera morale, kurse veten tonë e gjykojmë pa moral. Ne nuk e përdorim moralin tek Shqipëria. Ne kur flasim politikanë shqiptar nuk përdorim standardin moral. Kurse standardi moral përdorim vetëm ka Amerika. O vëlla, mua, për mua në optikën që kam unë për zhvillimet në Shqipëri, Blinken është një mashtrues gënjeshtar. Unë nuk besoj që Edi Rama është një udhëheqës i lavdishëm. Unë nuk besoj që është një lider i shquar. Unë nuk besoj që është një partner i jashtëzakonshëm nga çka ka pas Shqipëria në 30 vjet. Është një normal. Pas Blinken i se beson, more. Po pas Blinken i se beson. A pra. O bushat. Dakor, ta mbyllim këtë. Se ti do sarvizuja mbante Berishën për pushteti kur e tha atë fjalë? Se çfarë mendon Amerika për Edi Ramën, shiko raportet e dashit për drogën, për korrupsion. Atë mendon Amerika për qeverinë e Ramës, ç'është vërtet. Hajde atëherë të themi. Ai është marrëdhënie, vetëm se tha më njëherë, është marrëdhënie gjeopolitike interesa. Dy Amerikë. Themi që ky na mashtroi. Do të bëj një pyetje për shkak të mashtrimit të Amerikës. Pritani, një sekondë. Na mori për kopemë i jot. Ju ka bërë debat, po do të bëjmë. Supozoj një moment në kapucët e Gjonit. Dhe ai thotë: këtu kemi Shqipërinë. Kam 30 vjet që i mbështesin, ndihmoj, këta vetëm zihen, vetëm flasin korrupsion, s'ka kanë dalë dot deri më sot. 1. Dhe thot këtu në këtë vend s'ka për të pasur demokraci. Çfarë do të bëjë unë këtu do jetë kështu siç është. 1. E dyta thot, un kam një Ballkan ku Serbia nuk po e njeh Kosovën, këta po zihen, kam Maqedoninë e Veriut që ka probleme, kam këtë, kam Rusinë dhe Ukrainën. Çfarë mund bëjë unë këtu? Demokraci nuk jau sjell dot, se u përpoqja ata nuk e duan. Atëherë çfarë do bëjë unë këtu? E mira është të mos zihen me njëri tjetrin, se këta dhe mund të zihen, mund të vriten, mund të pastrohen etnikisht. Dhe thot atëherë, cila strategjia në Ballkan është që un do siguroj stabilitetin. Si sigurohet stabiliteti? Edhe duke e marrë Gjonin me të mirë, duke i thënë një burr shteti kur s'është, duke i thënë një i madh kur s'është, sepse ai po e bën këtë gjë. 100% që Rama ti shërbej Amerikës që të mos e ngacmoj Kosovën, ta mbaj Serbinë. Të marrim një letër higjienike, të fshim ato që na tha Blinkeni dhe të vazhdojmë bisedën, sa ta na gënjejnë. Blinkeni po flet për diplomaci, është me folur diplomatike. Po pra mos i pësojmë. E barova. Po të ta vazhdojmë Blinkeni nuk e shau fare opozitën, edhe me opozitën të rëgua diplomat, nuk e shau fare Kurtin dhe me Kosovën të rëgua diplomat. Po ta shikosh, e folur ati, e lavdëroj Ramën, po kur e pyetën direkt për opozitën, nuk e atakoi fare opozitën. E pyetën për Albin Kurtin me tendencë, nuk e atakoi fare Albin Kurtin dhe Kosovën. Pra po tash se atakoi dramat. Po pra, ai po ta shikosh, ai u tregua i balancuar. Dakor. Mos merremi me fjalët që na thonë. Dakor. Ja. Mos kanë vlerë, ato i shërbejnë stabilitetin. Për këtë pikë, zogaj. E thash edhe në fillim që kjo ishte një vizitë ndryshme nga të mëparshmit, sepse kanë qenë më të përgatitura në vlerësimin tim. Vizitat e mëparshme të zyrtarëve të lartë amerikanë në Shqipëri. Është ditur. Kjo kishte diçka spontane, diçka të improvisuar edhe në kohë, edhe në interpretimin e saj. Të gjitha këto që kanë bëjnë me komplimentet e me lavdrime që i bëjnë mikpritësit,
Natyrisht që aty mund të ketë diçka që lidhet me raportet ose me vlerësimin personal që ka Blinkeri ndaj Ramës, po për te kësaj, unë jam me atë që këto janë kortezi, thuhen gjithmonë, thelbësisht, pavarësisht se në Shqipëri, PR-i i kryeministrit apo propagandën tërësi, përpiqet të paraqesë sikur janë, si më thënë, në favore janë dekorata. Bushat, do të t'ja lë pasaj të replikojnë, se unë s'kam replikë, po për të s'kam përbërë, para se të vinë që këta mbështesin, pra unë bje dakord që për mbështesat të gjithua ti. Jam dakord. Po para se ndodhe kjo që mbështesin, atere, ne kemi, Edi Rama mori 3.000 mujahedin në Iraken, iranian në Irak, që kjo e shpëtovi Obamën për të mbajtur premtimin kryesor të fushatës si do ikte nga Iraku. Nuk iknin ushtarët amerikanë, sa ishte kampi, sepse detyruani kampin, sepse irakenët i vrisnin këta mujahedinë në kampin Liberty në Irak. Kur gjithë bota dhe vetë Amerika nuk pranoi të merrte, i mori Edi Rama. E filloi Sali Berisha, po i mori Edi Rama. Pra i shpëtoi Obamës një nga premtimet kryesore të mandatit vet dhe i hoqi Amerika, i largoi ushtarët nga Iraku me sukses. 1. Ishte gati të merrte armët kimike në Siri kur ndërhyvi në këtë ngjarje të jashtëzakonshme me pasoja ndërkombëtare. Dhe u gjet një si farzgjidhe dhe ishte gati t'i merrte dhe armët kimike dhe ja mori, në fakt ja premtoi, pasaj ndodhen këtu. 2. Mori afganët. Vendi i parë që i mori afganët. Kur ju desh prapë Amerikës dhe urdhët largohesh nga Afganistani dhe i ngelen punojësit që i kishin ndihmuar, ju rrezikosh jetën dhe i mori. Ishte vendi i parë që i çovi në Ukrainë armë dhe tha dhe blikeni sot, i çovi armë. Po t'i japë Amerika mund të çojë dhe armë tjera. Çdo gjë që kërkon Amerika, Shqipëria ja bën. Dakord? Po. Tani, këta amerikanët thon, por edhe Pinochetin prandaj mbështeti. Po nuk ka. Se s'donte që të shkonte Allenda me Rusin. Po pra, po ka, po pra, po tani kam një pyetje. Puna është po mbështet diktatorin, po kaq. Patjetër më. Ata po mbështet. Unë them edhe një herë, edhe një. Mbarova, ta riformuloj. Amerikanët po mbështesin një autokratin ton që ne nuk i bëjmë dot asgjë. Që ne nuk e rrezojmë dot, që ne nuk i konkurrojmë, nuk bën dot narrativ, por ata po e mbështesin. Ne këti nuk i bëjmë gjë. Ne i kemi plazh, me i ba, në dyqanat, lokalet e natës, ne hamë, pimë, rrimë njëri tjetrin, kemi biznesmenë, kafojmë me ta, shajmë, dhe pastaj ne i kërkojmë Blinkerit, ti pse nuk na rrezon autokratin ton. Të jesh i pafuqishëm, nuk është turp. Se kush është vrarë tu? Kush ka rrezikuar? Kush ka shitur vilën këtu? Kush e ka shitur vilën këtu për të financuar informacionin e vërtetë? Vilën që bëri me parat e korrupsionit, kush e shitur? Ti që të hapte një media të thoshte të vërtetën. Mësuaj pra kjo sakrificat e mëdha. Kush e ka bërë sakrificë? Nga këta që luftojnë autokracinë e Diramës, po i bleu gjithë njëri mbas tjetrit, i korruptoi të gjithë dhe janë të korruptuar me dëshirë. Pa, dhe pastaj i thot Blinkeni, ti po na mbështet autokratin ton. Ne autokratin e mbajmë pushtet. S'ka lidhje me. Ora, e mbajmë ne autokratin pushtet, jo Blinkeni. Po, ata po mbështesin autokratin. Ti. Do ti vjen. Ke shitur gjë? Pi vjen këtu me modestin tënde, bashkë me mua. Unë po flasim si metaforë, nuk po marr ka shumë njerëz të ndershëm. Ashtu, thua kritikën, ka shumë njerëz të ndershëm, ka shumë njerëz po, po. Dorashka ime për Zogan dhe Ilazin ishte kjo, që mua më duket idiotësi që edhe të jesh kundër Ramës, kritik me Ramën, dhe të jesh të mbështetësh politikën e kësaj administrate amerikane. Është absurditet tuleritës. Jam me ty, dakor. Nuk e kuptoj dot. Ne jemi kritik, kam u jam me ty. Po. Pra mati themi të vërtetë asnjë.